transmetim të drejtë për drejtë në pjesën e dytë do flasim për politikë, do flasim për partitë reja të cilat synojnë që të jenë edhe të rëndësishme në zgjedhjet lokale të 14 majit. Shkurtimisht duhet të njohim me titujt dhe kthehemi menjëherë me dy të ftuarit që kemi në studio live për këtë pjesë. 7 muaj nga zhdukja Ervis Martina i tregon ishte dashura Dea Kokomani për pagjurmë në Report Televizion. Personi që kishte kontaktin e fundit me të shumë kërkuarin mohon të ketë dieni për zhdukjen e tij. Kryeministri Edi Rama ka mbritur në zyrën e homologut britanik Rishi Sunak ku pritet të diskutohet çështja e migrantëve shqiptar dhe retorika me Braverman. Një tjetër humbje rendet në listën e Sali Berishës teksa Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve i rrëzoi kërkesën për pezullimin e regjistrimit të Alibejait. Nga oborri parlamentit Berisha tha se ishte urdhër i Edi Ramës. Mësuesit dhe nxënësit e shkollës së Rubjekës në Maminas të Durrësit i kanë dhënë lamtëmirën e fundit Ornela Gjecit, një ndër gratë më të nderuara në zonë për 14 vite me radhë drejtoresha e shkollës. Ajo vdiq në moshë të re pasi ra në kontakt me energjinë. Tregtarët në Durrës po përballen me rënje të fuqisë blerëse si pasojë e çmimeve veçanërisht të produkteve të bulmetit. Sipas tyre përveç luftës në Shqipëri po ndikon edhe ulja e krerëve të baktive nga fermerët. Grupi famkeq rus Wagner do qëndrojë të luftojë në Ukrainë. Ishte kreu Yevgeni Prigozhin i cili mohoi informacionet e publikuara se ata do të largohen Afrikë. Pas kërcënimit të administratës Biden se do t'i ndaloj aplikacionin, shefi ekzekutivi TikTokut, Shou Zichu, ka thirrur para Kongresit Amerikan për të përgjigjur për sigurinë e aplikacionit dhe a është ai një aplikacion kinez.